Shkrimtar dhe dashamirës së librit u bën pjesë e ditës së dytë të panajirit të librit në Ulqin, teksa në librarinë e qytetit u prezantua botimi më i ri Amerikan Dreami i shkrimtarit të ri Rusi, ku për krah të tij qëndronte edhe vetë personazhi i librit që trajton autori. Për kryetarin e Këshillit Kombëtar të Shqiptarëve Faik Nika, panajiri po kontribuon në shtimin e titujve në gjuhën shqipe. Ne kemi një numër shumë të lartë të pushuesve të cilët shfrytëzojnë Ulqinin, po shfrytëzojnë tani edhe panajirin e librit që të marrin një libër me vete dhe gjatë qendrimit në plazh. Ky është padyshim një kontribut i madh në mbajtjen dhe ruajtjen e identitetit të kombëtar të shqiptarëve në Maltezi përmes librit të shkruar në gjuhën shqipe. Panajiri vijoi me një mbrëmje autoriale të shkrimtarit nga Mali i Zi Dimitrov Popovic, si dhe përkthyesi Durim Taçi. Të përkthesh është një punë mjaft e vështirë. Unë kam gjuhën e nanës, gjuhën malazeze, por abetarja ime e parë ka qenë abetarja shqipe. Në dasmën time janë kënu vetëm kangë shqipe. Nuse ime është vesh për dasmën si gjitha shqiptarët, me fjetë. Kështu që kultura dhe formimi ime janë shqiptarë. Lexuesi ka qenë Wolfgang Iser edhe fliste për leximin, po si lexim objektiv. Ai ishte partizan i idesë që është teksti, lexuesi nuk bën gjë tjetër po nxjerr në pa gjithçka ka teksti. Në fundin e mbrëmjes u bë edhe ndarja çmimeve për autorët dhe librat më të mirë. Dorian Koçi u vlerësua me çmimin Olkinium, Odise Kote u nderua me çmimin letrar Liburnia, ndërsa çmimin Cervantes e mori përkthyesi Eris Rusi. Me çmimin Dega Ulirit u vlerësua Fatmir Gjestila, si dhe u dha një diplomë mirënjohje për të përjashtmen letrare kulturore ex libris.